Pas leximit të aktë akuzës, ish ministri Arsimit Rambuja dhe tre të akuzuarit e tjeru deklaruan të pafajshëm. Ish ministri Buja akuzohet për kesh përdorim të detyrës zyrtare bashkë me ish sekretarin e ministrisë së Arsimit Gjavit Dakaj dhe me shefin e prokurimit në këtë ministri Gjemail Buzuku. I akuzuar është edhe drejtori i kompanisë Alba Arkitekt Afrim Demiri. Si pas akt akuzës me qëllim të përfitimit për veta për të tjerët më 11 maj 2012, arritën marrëveshje me kompaninë Alba Arkitekt për vazhdimin e projekteve me këtë kompani dhe kanë shkelur detyrimet në bazë të ligjit të prokurimit publik. Drejtori i kompanisë Alba Arkitekt Afrim Demiri, si pas akt akuzës që u lexua nga prokurori i prokurorisë speciale të Kosovës Ali Regja në vitin 2009, me qëllim të përfitimit të dobisë së kundërligjshme nga fondet publike, ka përpiluar kontrata të rreme për 30 persona. Gjemail Buzuku ndërkash si që thuhet në akt akuzë më 16 maj 2011 me një aneks kontrati ka vazhduar punën në këtë projekt kompanisë Alba Arkitekt edhe për 12 muaj. Në ofertën që ka paraqitur Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë për tenderim me numër përkurimi mbi fyrë profesionale objekte o kapitale të ndërtuara nga mashtë. Avokati mbrojtës i ish ministrit Rambuja, Petrit Dushi, kërkoj nga gjykata që të ketë kujdes gjatë vlerësimit të provave, pasi si pas ti në këtë akt akuzë nuk ka rjedhë logjike të tyre. Jam thelli bindur se zotni Buja është ngarkuar me akuzë për një periudhë për cilën ai aso kohe nuk ka qenë ministër fare. Zotri Rambuja emërohet ministër në qeveri aso kohe në nëntor të vitit 2011, deri sa kontrata për cilën flitet fillon në maj të vitit 2009. Seanca e shqyrtimit të dytë u caktua të mbahet më 11 prill.